Parashikimet e reja për të ardhmen demografike në Itali sipas Istat e shohin popullsinë në rënje, nga 59 milionë në janar të 2022-shit në 58.1 në 2030-ën, në 54.4 milionë në 2050-ën dhe deri në 45.8 milionë në vitin 2080. Familjet po rriten, por me një numër mesatar gjithnjë më të vogël të anëtarëve, më pak çifte me fëmijë, ndërsa gjithnjë më shumë çifte zgjedhin të mos kenë fëmijë. Deri në vitin 2042, vetëm një në katër familje do të përbohet nga një çift me fëmijë, më shumë se një në pesë nuk do të kenë asnjë fëmijë. Raporti ndërmjet individëve në mosh pune 15 deri në 64 vjeç dhe individëve jo në mosh pune 0 deri në 14 vjeç, si dhe 65 vjeç e lartë, do të shkojnë nga rreth 3 në 2 në 2022-shin në rreth 1:1 në 2050-ën. Edhe në një kontekst të plakjes së zakonshme, dallime strukturore midis veriut dhe jugut të vendit po përforcohen, ndër transformimit të ardhshme demografike, Istat thekson procesin e dukshëm të plakjes së jugut. Në mënyrë më specifike, megjithëse kjo shpërndarje gjeografike paraqet ende një profil moshe më të re sot, mosha mesatare banorëve të saj shkon nga 45.3 vjeç në 2022-shin në 49.9 vjeç në vitin 2040, duke e kaluar veriut që në të njëjtin vit arrin një moshë mesatare prej 49.2 vjeç. Struktura e popullsisë ka qenë subjekt të një çekuilibri gjithnjë më të thellë prej vitesh, për shkak të kombinimit tipik italian të rritjes së jetë gjatësisë dhe lindshmërisë vazhdimisht të ulët. Perspektivat e ardhshme përfshijnë një përforcim të këtij procesi. Në vitin 2050, personat e moshës 65 vjeç e lartë mund të përfaqësojnë 34.5% të totalit sipas skenarit mesatar, ndërsa intervali i besimit 90% ka një minimum prej 33.2% dhe një maksimum prej 35.8%. Çfarëdo që të ndodh, ndikimi në politikat e mbrojtjes sociale do të jetë rëndësishëm, duke u përballur me nevojat e një pjese në rritje të të moshuarve.